Atëherë gjykata na dha të drejtë për qëndrimin tonë që shprehem që në momentin që u aplikua masa sigurisë lidhur me paligjshmërinë e ndalimit me iniciativë nga policia gjyqësore në kushtet kur ky ndalim është bërë më shumë se 24 orë mbas fakteve që pretendoheshin si vepër penale dhe për më tepër është bërë pa urdhrin e prokurorit. Kjo është shkelje flagrante të ligjit, shkelje të cilën më së fundmi e konstatoi dhe gjykata e apelit dhe në këto kushte, në kushte normale, sigurisht në qoftë se çështja nuk do të kishte qenë politike, do të kishte qenë shumë normale që shtetësi Bashkëpunëria të ndiqej fare ngjitje të lirë pa u aplikuar asnjë masë sigurie. Por duke konsideruar dhe qëndrimin të cilin organi akuzës e pati që në seancën e parë të vendosjes masës sigurisë, pra kur ishte referuar nga policia gjyqësore kushtetës për kryerjen e disa veprave penale, të 5 veprave penale, si dhe faktin që ka regjistruar një procedim për 3 vepra penale, për cilat nuk ka asnjë provë që kushtetës i ka kryer, sigurisht gjykata i gjeti të arsyeshme që të krijonte një balans të arsyeshme midis kërkesës prokurorisë dhe qëndrimit të shtetasit Bashkëpunëria. U vërtetua edhe njëherë që ndalimi i tij është bërë thjesht dhe vetëm për motive politike dhe për asgjë që lidhet me kryerjen ose me pretendimin që është konsumuar një vepër penale konkrete, aq më pak ato të cilat u kërkuan nga organi prokurorisë. Edhe njëherë u vërtetua që ndalimi i bërë nga policia politike është bërë drejt për drejt me urdhër politik për t'i penguar ish deputetit Bashkëpunëria, i cili ka qenë në kryerje të detyrës tij si i zgjedhur dhe mandatuar nga populli për të protestuar paqësisht ndaj policisë politike që po zaptonte ambiente të cilat ishin pronësi të bashkisë së Shkodrës, është bërë vetëm për ta friksuar ata protestues të cilët ishin atje atë ditë dhe për të ndaluar këtë shtetasi lirin, pra për të mos qenë ai në gjendje të lirë dhe për të mos qenë i aftë që të kryente veprime të cilat i friksohej policia politike në datën 30 qershor, kur ishte data edhe votimeve, siç të gjithë e dini. Cilat janë akuzat mbi të cilat e ka çuar konkretisht? Akuzat është kundërshtim me dhunë punojësve të rendit, mosbindja ndaj urdhrit të punojësit të policisë dhe shkatrim i pronës me zjarr, një akuzë qesharake kjo, kur jo vetëm që nuk u provua që kushtetës të këtë kryer veprime aktive për konsumimin e kësaj vepre penale, por në dosje nuk ka asnjë fakt dhe asnjë provë që të vërtetojë që kjo vepër ka ndodhur në ato ambiente, pra që të jetë shkatruar ndonjë pronë me zjarr. Diçka tjetër, në të gjitha këto gjyqe që duken politike, kush e merr koston e dëmtimit të imazhit publik? Zoti Bashkëpunëria është ka qenë deputet, por është edhe mjek dhe familjar. Këto gjyqe që nuk janë vetëm të tij, por edhe disa tjerë, ka një kosto. Sigurisht për gjitha këto veprime të paligjshme, për gjitha këto ndalime dhe arrestime të paligjshme, pasi flas për masën e gjerë, veprime të cilat lidhen kryesisht me protestuesit, kryesisht me eksponent, qoftë edhe eksponent lart politik, siç është edhe zoti Bashkëpunëria,
të gjithë koston konkrete ka për ta marrë ata që janë duke kryer palishmërinë. Pra në rastin konkret policia e shtetit, e cila po kryen dhe ka kryer në vazhdimsi për gjatë këtyre muajve të protestave veprime friksuese ndaj protestuesve dhe arrestime të palishme, arrestime arbitrare, të cilat janë shpallur si tilla nga gjykata dhe të jeni të bindur që mbas zaurimit të fazës parë procedurale penale, pra mbas lirimit të këtyre personave nga ambientet e izolimit ose nga arresti i shtëpisë, do të vijojë shumë shpejt faza e dytë, në të cilën gjithë ta persona dhe Partia Demokratike si subjekt do të drejtohet policisë shtetit, Ministrisë së Brendshme për shpërblimin e dëmit dhe të jeni të sigurt që ka për të paguar ky shtet në një për një gjithë dëmin që ka shkaktuar gjithë shtetasve, protestuesve, eksponentëve të lartë të tjerë. Faleminderit. Dhe shumë shpejt do të hartohen dhe do të depozitohen dhe kallëzime kundrejt organit të policisë për arrestimet palishme dhe të pafaktuara në prova dhe kallëzimet që kanë bërë ata kundrejt këtyre protestuesve si kallëzime të rreme. Faleminderit. Faleminderit.